një Shqipëri tjetër, përtej asaj që propagandohet në profilet e kryeministrit, atë Shqipërinë me kulla dhe me betoniere çdo ditë, një Shqipëri e cila rrit analfabet, i dhe jo për dëshirën e tyre. Një Shqipëri e cila ka ende familje që jetojnë në skamje dhe kjo përcillet në ekranin e Top Channel përmes Shqipëria tjetër, një cikël reportazhesh shumë cilësore nga gazetari më i mirë momentalisht, po të vlerësoj kështu. Marin me më mirë mëngjes. Faleminderit që më shkruaj. Ajo nuk e ka të shkruajtur këtë në skenë. Jo, absolutisht. E ka personale kështu. Por qëndron, edhe ne jemi dakord me këtë. Marin me na sot në studio me ne zonë sotrim përveç gjurmë shqiptare programit të zakonshëm të Marinit prej kaq vitesh, tani më edhe të hënave e keni në ekranin Top Channel me Shqipëria tjetër. Një tjetër çance për tani për shkuar në ato zona të thella të shqiptarëve të harruar. Nga sa kuptohet edhe nga shteti, edhe nga shkollat, edhe nga shumë shërbime të tjera që do duhej që t'u ofrohesh natyrë, po Marin, na trego pak për të cikël, çfarë ke dashur që të sjellësh tjetër nga ajo e zakonshme jote, gjurmë shqiptare e rrënjëve tona edhe atyre historive të bukura që jemi mësuar kemi prej teje. Shqipëria tjetër është dashuria e parë, po e themi kështu. Unë fakt raportin tim të drejtë për drejtë me ekranin e kam nisur me Shqipëria tjetër në vitin 2009. Më pas zgjodhëm që t'i bashkonim brenda gjurmë shqiptare dhe tashmë i rikthyem të ndara për të dhënë dy çështje të ndryshme, krejtësisht të ndryshme, dy hapësira të ndara, njëra që i dedikohet pikërisht historisë, trashëgimisë, kulturës, investigimit që lidhet me historinë tonë, dhe tjetra që është një ekran për të qenë zë i qytetarëve, njerëzve të thjeshtë. Duhet të kujtojmë se Shqipëria nuk është vetëm Via e Verdhë dhe kryeqytetit, Shqipëria vjen dhe mtej. Dhe të gjitha këto komunitete kanë nevojë të kenë një hapësirë për të thënë të tyren. Ka njerëz që unë them shpesh, ka njerëz që jetojnë ende mes maleve apo mes zonave të thella. Kështu që është domosdoshme që ne të shkojmë edhe këta, ti prekim problemet që ata kanë, hallat që ata kanë, përditshmërinë që ata kanë. Sepse ndoshta media në Shqipëri është treguar shpesh e ngurtë. Kam mbetur brenda kryesisë, presidencës, këtyre partive, studioveve të debatit. Bërë katër karrige atje dhe gjej katër veta që do sherrosen dhe u bëjnë. Duke harruar në fakt që ka njerëz që kanë vështirësi të jashtëzakonshme për të jetuar. Ka njerëz që nuk kanë arsim. Ka njerëz që nuk kanë shëndetësi, ka njerëz që nuk kanë një rrugë, ka njerëz që kanë probleme bazike fare. Dhe ndërkohë kur ti krahason që ne jemi në vitin 2022 këto probleme, atëherë habitet. Dhe askush nuk kujtohet për ta. Së fundmi ke sjellë edhe një histori nga fshati Qarrisht në Elbasan. Historia e dy djemve të cilët në pamundësi për të shkolluar jetojnë ende atje. Po, nëse mund të na thuash diçka më shumë. Jo, ata quhen Armando dhe Andrea. Andrea dhe Armando. Po. Ne vajtëm për të pasqyruar historinë e Qarrishtës, një fshat shumë interesant për shkak të historisë që ai ka përgjatë luftës së dytë botërore, ku ata kanë shpëtuar 26 hebrej, pra duke treguar edhe atë karakterin, besën, traditën që kanë patur shqiptarët, dhe politika shqiptare gjithmonë i citon kur vjen puna për treguar këtë raport të shqiptarëve me këtë. Por në ndërkohë atje një realiteti ishte shumë i vështirë. Rruga është një masakër e vërtet, pra 30 km duhet i përshkosh për rreth 2 orë. Mpas atje të gjitha elementët, shtetëror nuk funksionojnë. Mbi të gjitha, shkolla. Këta dy fëmijë ishin të fundmit të mbetur, të cilët nuk kishin një mundësi arsimimi. Dhe duke mos patur një mundësi arsimimi, ata nuk dinin të shkruanin dhe të lexonin. Dhe kjo është e llaktarshme ta mendosh, jemi në shekullin 21, në vitin 2022, ku dy fëmijë nuk duhen të shkruajnë emrin e tyre. Pra dy fëmijë në moshën, në çfarë moshe? 6 vjeç e gjysmë. Po. Dhe në atë moment mua sigurisht diçka ishte natyrshme, diçka të pritej fort. Dhe menduam që duhet bëjmë diçka për këta fëmijë për të ndryshuar. Duhet kuptojmë që se sa pak duhet që të ndryshojë jeta një fëmije. Nëse ti e lë në terr, mund të marrë një kahje gjithë jeta e tij shumë e ndryshme, nëse nga krau tjetër i jep një mundësi për të arsimuar. Dhe ne hapëm një fushat për të mbledhur një fond për të dhënë mundësi këtyre fëmijëve të arsimohen. Sigurisht nuk do ta bëjnë dot atje në zonën e tyre, sepse është ata do të shpërngulen. Por duke i shpërngulur me një shtëpi të re, sepse shtëpia aty ishte e shkatruar. Dhe jo vetëm kaq, po kishin edhe prindër invalid. Kanë dy prindër invalid. Realitet... Pra gjyshja ishte vetmja që merri plotësisht me ta. Kështu që ajo gjë që ne bëmë është që të kërkojmë ti ndryshojmë jetën duke i zhvendosur, duke u mundësuar të arsimohen tjetër kund. Dhe
për 4 apo 5 ditë ne ja kemi arritur dhe së shpejti mendojmë dhe besojmë që do të nisim punën për të bërë një shtëpi të re, për t'i parë ata 2 djem të shkojnë në shkollë dhe t'i japin një udhë në qytet, në Liber. Patjetër, t'i japin një udhë të ardhmës së tyre. Dhe sigurisht ndihem mirë dhe doja sigurisht të ndihmoja gjithë fëmijët, është e pamundur, në fakt, po nuk do doja më të shikoja fëmijë që mos kanë mundësi të arsimojnë. Tani ky është një rast nga të shumtë. Shumë till. Vetëm doja disa detaje mbi çfarë shumë ju arritët të mblidhni dhe si e kush ishin ata që kontribuan, sigurisht jo emër. Ishte në përgjithësi po themi ndjekës nga jashtë vendit që kanë akses në GoFundMe, që është një formë shumë e thjeshtë dhe transparente për mbledhur fonde. Janë mbledhur për 5 ditë 37.650 dollar. Mosga 546, 37.546 dollar, që është shumë e mjaftueshme për të ndërtuar një shtëpi të re. Okay. Për t'i dhënë mundësi shumë të mira jetese. Kështu që tashmë 2 djemt do të kenë jetë më të mirë, sigurisht do të dojë kohën e vetë ngrihet shtëpia. Por kujt jam sigurt keni zgjedhur një vend në qytetin e Librazhdit. Pra Librazhdit. Sepse duhet afrohen pra që ata kanë mundësi të ndjekin shkollën. Ata duan ta bëjnë këtë gjë, pra. Të gjithëve u intereson që kanë dashur patjetër. Shumë mirë. Domethënë ne pyetëm që në filles familjen, çfarë do të donte të bënte. A do të ishte më mirë që ndronin atje, kjo nuk diskutohet, do të ishte më mirë sepse braktisja pafund e zonave të tilla është një problem vetë. Por në momentin kur atje nuk u sigurohet, nuk u jepet mundësia për diçka të tillë, atëherë e vetmja mundësi është që ata të zbresin diku afër një qendër më të madhe. E vërtetë. Për mua ka rëndësi që nesër ata të jenë si gjithë fëmijët e tjerë, të kenë mundësi të shkojnë në shkollë, të kenë mundësi të ndjekin dhe të ndërtojnë një të ardhmen për veten e tyre. Unë e di që ashtu siç e dimë gjithë ne që ka shumë fëmijë të tillë, ka shumë e shumë dhe le të shërbej kjo si një shtys, si një shkundje që autoritetet që në fakt duhet përgjigjen për këta fëmijë të bëjnë punën e tyre. Bëjnë punën e tyre dhe të çojnë arsimin aty edhe në zonat e thella se edhe këta fëmijë kanë drejt të arsimohen. Marin, prej disa vitesh ti, qoftë edhe prej punës tënde, ke patur mundësinë që le të themi të shohësh pjesën më të madhe të Shqipërisë. E sigurisht ke parë shpeshherë një Shqipëri tjetër, pra një realitet tjetër. Besoj që historia e këtyre djemve nuk është as e para as e fundit, fatkeqësisht. Çfarë të ka prekur më shumë në të gjithë të udhëtimet të tua që ke bërë? Ajo që mua më prek është që ky vend realisht, unë nuk e them në mënyrë utopike, ka shumë mundësi. Ka shumë mundësi që zonat caktuara të zhvillohen dhe të ecin përpara. Dhe në fakt ne nuk po shfrytëzojmë sa duhet këtë mundësi. Jo më lart se para disa ditësh ishte për shembull një zonë që kishte pafund toka për të zhvilluar bujqësinë, por nga krahu tjetër nuk kishte ujë. Kishte shumë fëmijë, por kishte një shkollë të shkatëruar. Ku ishte kjo? Kjo është afër Prenjësit. Dhe është anormale të mendosh që dhe zona që kanë mundësit për të ecur për para aty ku janë, kushtet ekonomike që mund të zhvillohesh, ty nuk u jepet mundësia. Ose tjetra, ka zona tëre që ju tha mbillni masivisht grur, e mbollën. Po mirë, tani do të përgjigjet dikush për ta, për t'i mbështetur se çfarë do të bëjnë me të grurin. Do të fitojnë diçka, do t'ua blejnë po. Apo do të shkojnë yek për të mos fituar asgjë, apo të dalin me humbje. Pra, si do të ecim përpara në këtë pikë? Do të ecim para vetëm në letër apo do t'i mbështesim dhe këto zona thella që kanë të drejtë të zhvillohen me pasuritë që kanë? Sepse po flasim për një vend që ne kemi thënë shpesh, ka dhe naftën, ka dhe kromin, ka dhe bakrin, ka dhe ujin, ka dhe historinë, ka dhe traditën, ka dhe trashëgiminë, ka dhe njerëz shumë të mirë, se këtë shpesh ne harrojmë, se kapin gjithmonë akapa jo pjesa e qinjve, por jo, ka njerëz, masa dërmuese janë njerëz shumë të mirë, atëherë do t'i mbështesim. Dhe pasuri që duhen shfrytzuar. Patjetër. Dhe jo të mbesin vetëm në xhepat e. Sepse ne jemi sot në 2022-shin dhe po diskutojmë për naftën, naftë kemi, po diskutojmë a do vi ujë apo s'do vi ujë, po ujë ne kemi një nga pasuritë më të mëdha. E dyti vend në Evropë, mes aty un për prurit ujore. Tani, atë dalim pikën që këtë vend e ka bekuar natyra, e ka bekuar Perëndia në fakt. Dhe ka mallkuar Njeriu. Politika për të qenë më cilë. Marin, po cilat janë ato zonat më të varfra ku ti je përballur me realitetin e skamjes? Janë shumë zona, janë përgjithsisht zonat që kanë qenë dikur minerare, pra qytete ngritura për të funksionuar në bazë minerave, dhe tashmë me mbylljen e minerave,
ato kanë ngelur si si mes, sepse nuk e kanë më të qartë se çfarë duhet bëhet me këto qytete. Apo po themi për shembull qyteti i Ballçit. Mbas shkrirjes së rafinerisë, që shkoi gjitha për skrap, ai qytet tashmë është si në ajër, sepse duhet gjej vetveten çfarë do të bëjë me të ardhmen e tij. Dikur funksiononte në raport me rafinerinë e naftës. Po tani si do të ecë përpara këtë qytet? Pra do të gjej mundësinë që këto qytete të vazhdojnë dhe të krijojnë një identitet tyrin edhe pas këtyre ndryshimeve. Sepse jeta duket sikur ndalon atje. Patjetër, zgjohen, ushqehen dhe flasin. Sigurisht qytete fantazë më duken mua ndonjëherë fatkeqësisht. Sigurisht, po se ka praktikën mas. Sigurisht janë edhe qytete tjera që kanë pasuri dhe vazhdon. Bulqiza. Nëse siç është Bulqiza, për shembull, kam lindur atje kështu që. Është një qytet që fle mbi një pasuri të jashtëzakonshme. Dhe kjo pasuri nuk u ofrohet në fakt qytetarëve të atij qyteti. Por shkon në pak duar. Këtë do të bënim të nëmbizim, sepse nëse do të krahasonim dy qytete të ndryshme, po edhe të ngjashme, Memaliaj dhe Bulqiza. Memaliaj është mbytur më njëherë, nuk kam ashtu, dhe është një qytet fantazm, duke si Çernobil ndonjëherë. Ndërkohë që Bulqiza e ka, dua të them që edhe kur miniera ende funksionon, mënyra se si shfrytëzohet ajo nuk prodhon për vendasit atje. Yeah. Edhe është në kushte të ngjashme, nuk është braktisur masivisht si Memaliaj, por Bulqizakët janë shumë të varfër. Janë shumë të varfër. Bulqiza pasaj ka dhe një specifik tjetër, domethënë se si është ngritur gjithçka, si funksionon gjithçka, se si është një zinxhir tërësisht dhe realisht mafioz. Që shfrytëzimit në tokës, i shfrytëzimit atyre njerëzve, i mbulimit të aksidenteve, i mbulimit të vdekjeve të minatorëve dhe gjithçka e tjetër. Pra është një histori pak edhe më specifike e një trysnie që shpesh mbytet për të mos u dhënë zë të plot atyre qytetarëve që jetojnë atje. Unë kam qenë atje dhe aty ka të rinj të mrekullueshëm, gjithë duke parë për tikur. Edhe vendi është i bukur, edhe ka edhe pasuri, se s'mendon për shkakun për bulqizën turistike, po ka edhe vende për të vizituar, për të parë, e për të bërë, por megjithatë kur i kam takuar më kanë befasuar realisht. Për shkakun në gimnazin Arberia, nëse zgaboj, atje ata e kishin aq të bukur të rregulluar me ato pikturat në mure, domethënë të mbajtur kështu bukur, po, pastër. Nga pastërtia, nga çdo gjë tjetër, edhe thua pse s'është ky vend i zhvilluar aq shumë pasurisa që kanë në tokë atje. Dhe zgjidhja vetëm mbetet largimi pastaj, një problematikë që ne e ngritëm dhe në fillim të emisionit. Ke qenë nismëtar i shumë donacioneve. Mbahesh edhe për këtë, përveç se gazetari më i miri i terrenit, do thoja. Çfarë ke parë? Jemi ne të gatshëm ta ndihmojmë njëri tjetrin? Jemi të gatshëm ta ndihmojmë njëri tjetrin. Sigurisht unë mendoj që për te thjesht donacioneve të mbyllura ka nevojë për politika shtetërore më shumë. Pra jo thjesht donacione, duhen politika zhvillimore për këtë zonë. Nuk e zgjidhni një problem. Ajo është një zgjidhni problem, ndërkohë që duhet zgjidhur problemet të gjithë këto zona. Pra duke u dhënë mundësinë këtyre zonave të zhvillojnë një resurs të tyre që ata e kanë, atëherë zhvillohet një zonë. Nëse ti ndihmon njëri shumë mirë, por nuk është zgjidhja kjo. Ne duhet të shohim se si do të ecim përpara këtij vendi. Dhe ky vend sigurisht ka nevojë për një mendësi shumë ndryshe. Unë e thashë në fillesë, ajo që është më dhimbshme është që Shqipëria është një vend i pasur që keq shfrytëzon të gjitha këto pasuritë vetat. Ne mendojmë shpesh edhe që turizmi është diçka që kryhet kështu për momentin, hajde do bëjmë turizëm dhe do vinë këta huaj se do shohin Shqipërinë dhe nuk e di do shohin ca pallate të mëdha. Jo, nuk është turizmi pallate të mëdha. Një huaj do të vi këtu të shohë trashëgiminë, të shohë kulturën, të shohë diçka ndryshe. Nuk do të vi dikush këtu për të parë pallatet. Sepse kemi edhe shumë për treguar. Po, kulla ata ndaj pafund, nuk është mbetën për kulla tona. Prandaj ne duhet dim të zhvillojmë këto vende. Absolutisht. Në bazë të atyre pasurive që ata kanë. Nëse e krahason me veten, për shumë nga shqiptarët që kanë lëvizur e kanë mbretur nëpër botë. Ti shkon edhe këto, për shembull, un kam shkuar në Paris, nuk kam shkuar tek Paris dyshit. S'më intereson fare ai Parisi me kulla. Në Vjenë kam për vetëm një xhiro tek ajo Vjena tjetër që është me kulla. Në Madrid as shkova fare tek pjesa me kulla. Domethënë pjesa e vjetër është ku un të rriqem e ku njerëzit shkojnë, ku turistët shkojnë gjithashtu. Po dhe duhet të nënvizojë diçka, sepse kemi parë shumë shpesh për shembull që bëhen donacione për të çuar fëmijë për të kuruar jashtë dhe bekuar qofshin. Të gjithë ata që japin edhe ata që merren me këto pamirësi për çuar fëmijë me po kur mendoj pasaj Marin që se sa para janë shpenzuar për chartera për të çuar këta fëmijë në Turqi, në Itali, ku do të thonë, domethënë me aq para mund të ishin ngritur këtu. Edhe dua të them duhet ngriheshin këtu, shërbimi shëndetësor duhet të ishte këtu, jo të çosh me raste edhe ti shpëtosh jetën dhe një herë përsëri, bekuar qofshin të gjithë, por duhet ndryshuar këtu, nuk ka nevojë që të shpenzojmë kaq shumë në këtë mënyrë.
Unë e thashtë në filles, ne kemi nevojt të zhvillojmë të gjithë halkat e nevojshme të funksionalitetin një shteti. Bazike fundese, është e drejtë themelore, arsim dhe gjithë shka tjetër. Duhet të përmirësojmë dhe të regulojmë, duhet të kemi një shërbim që të shkojt e qytetari dhe në zonën në thellë. Kjo është e domosdoshme. Dhe mbi gjitha ne rrotullohemi dhe kur rrotullohemi dhe shkojmë të kënjita pikë. Mm-hmm. Kemi nevojt të zhvillojmë vetë vetën, të ndarim një moment dhe të kuptojmë kemi ecur si zhduhet në këto 32 vjet apo po ecim pak si me si mbrapsht, po themi kështu. Dhe un kam përshtypjen që ne nuk po ecim drejt, nuk po ecim, nuk po vrapojmë si zhduhet. Në raport sigurisht me ato mundësi që kemi, ha, domethënë, se për të ecur mund të bësh një ecje me hapa, mund të ecësh më pse dish vërtet kotësh idean se. Po, e vërtetë. Ecim, ecim. Një gjë që mësova kotë fundi për shkakun është nga në spitalet rajonale nuk ka anestezistë, kur s'ka anestezist nuk ka kirurgji. Kështu që gjithë vinë në Tiranë, domethënë gjithë ato shërbime, gjithë ato salla operatore që mund të jenë kudo nëpër Shqipëri nuk shfrytëzohen. Të gjithë plasen, nëse mund tash, sepse është fjala e dur për të përshpërur një mlef aty në QSO. Dhe mendon sa shpenzojnë në Tiranë. Ka largim shumë të madh. Të rinjt po largohen masivisht. Dhe mua vjen keq, unë e kam thënë shpesh që të rinjt duhet përpiqen të ndryshojnë diçka një herë. Dhe nëse nuk arrin diçka të tillë, është normale të largohen sepse nuk ja imponon dot që ta kërkojnë fatin nëse nuk e gjejnë dot. Por duhet përpiqen të ndryshojnë diçka. Ashtu siç ne duhet përpiqemi që t'i japim mundësinë këtu të rinjve tanë. Mm-hmm. Nëse ne vazhdon dhe na largohet rinia me këto ritme, asgjë e mirë nuk na pret në horizont. Janë zona të tëra që vërtet nuk gjen më asnjë të ri. Po mirë, më lejo, sepse dua të sill zërin e tyre këtu, unë e bashndaj këtë mendim. Po njëri do thoshte, po çfarë bëj unë Marim Rema? Jo, shiko, kur flas të kërkoj diçka ndryshe, unë flas për institucionin e kundërshtimit. Mm-hmm. E të rinjve që duan të bëjnë diçka ndryshe, ta ngrenë zërin e tyre, të protestojnë. Është civilizim, është zhvillim, nuk ka asgjë të keqe. Të përpiqen ta ndryshojnë realitetin. Unë besoj që të rinjt janë ata që mund ta ndryshojnë gjërat. Po le t'ua plasin syve kur u vin tani se do vin për fushat. Pikërisht. Le t'ua thon siç u than studentët para pak kohësh, edhe do të dëgjoshim mëk pastaj do vin nga ana tjetër. Kjo gjë tjetër, sepse unë shikoj që u duhet thën ca gjëra edhe u duhet thën drejt në sy dhe vazhdimisht. Forcën e kanë ligjvënësit edhe politika. Tani nga terreni në studio nuk e futur dot me politik. Do doja të merresh për të bërë këtë ndryshim që e vërtet ka shumë. Tani për tani jo, në fakt jam shumë komod në gazetari. E dua këtë profesion, nuk e di se çfarë do të ndodhi në të ardhmen, por sot për sot e dua shumë punën që bëj. E bëj me dëshirë, nuk është se ngrihem gjestë me apo të një punë, jo, e dua punën që bëj, i dua ato kilometrat pafund që bëj, i dua ato komunitetet kudo që janë në vështirësi ose jo, atë historinë dhe traditën dhe trashëgiminë shumë të pasur shqiptare. E dua vendin tim, sado dikujt kjo të duket pak si e shkuar, por shpesh besoj që pa e dashur vendin asnjëherë nuk mund të bësh diçka të mirë. Megjithatë kur mos tuaj kurr, çfarë po lexojmë midis rreshtave atje? Mm-hmm. Sa pak do ishte një derë më pak në parlament. Po, e vërtetë kjo, sa mirë. Po, meqense ishim tek puna jote, ti e don punën tënde terrenin, kilometrat që bën. Ka ndodhur ndonjë incident apo ndonjë ngjarje në xhirimet e tua që të ka lënë gjurmë ose të ka mbetur në mendje? Po tani në vendet fqinje ka patur mjaftueshëm të tilla. Ndoshta sepse Marini është nën grata në Greqi me qira. Unë prej 10 vjetësh në datë 19 gusht mbusha 10 vjet që jam nën grata në Greqi. Ndoshta sepse vendet fqinje disa prej tyre kanë një raport shumë të çuditshëm me të vërtetën. Shpesh ne kemi vajtur atje jo për të ngjallur urrëti apo ekstremizëm, por për të cilat ato të vërteta që janë mbytur apo janë fshir apo janë harruar. E vërteta shërben për të ngritur ura më të forta bashkëpunimi dhe bashkëtese. Nëse ne vazhdojmë dhe imponojmë gjysmën të vërteta, apo këto të vërteta i fshim fare, atëherë nuk do të shkojmë as kërkund. Do të ngrejmë raporte të shtirura që nuk do të kenë asnjëherë baza dhe themele të forta dhe ne do të vazhdojmë gjithmonë të kemi probleme. Që kemi nevojë që gjërat i themi hapur dhe pastër. Të vërtetë ashtu siç është. Marin Mema zonë zotrim me gjurmë shqiptare çdo të shtunë në ekranin e Top Channel dhe të hënave me Shqipëria tjetër gjithashtu. Shumë faleminderit për konsultimin. Faleminderit. Faleminderit.